Përshëndetje të dashur miq, mirëseret përsëri në këtë video të radhës. Për të gjithë ju që jeni të rinë në kanal, unë jam Milda. Edhe në videon e sotme, siç e keni parë edhe nga titulli më poshtë, do të provoj parukët të lira nga Amazon. Gjitha parukët që ka marrë janë goxha të lira, nuk e di sa ka qenë maksimumi për një parukë, do ta verifikoj dhe do t'ua shkruaj edhe më poshtë, do t'i bëj link të gjitha parukët që kam bler në description box më poshtë. Edhe gjithashtu do shikoj se si ngjaj unë me këtë parukë. Okay. Edhe boksin e kam kuaj, kam hapur sepse i pash nëse ishin të gjitha apo jo, sepse ka disa ditë që më ka ardhur porosia, por kam qenë paksa e zënë, edhe nuk kam mundur që ta filmoj. Edhe më duket ka marrë 9 apo 10, po besoj se janë 10 parukët të ndryshme. Edhe tani do t'i provoj të gjitha një nga një, që po e lë kutin ose pashtoj këto. Edhe tani le t'i futemi punës dhe të shikoj një ilt tjetër. Do kap fillimisht flokët edhe pastaj t'i provoj. Fillimisht kam këtë parukën. Si si a kam idenë se çfarë parukë është. Po pastojmë pak më mbrapa që t'i shikoni mirë. Duket e zezë e vëllëskën. Në këtë gjatësi, nuk do t'i presë kur flokën. Në gjurë atës e më të drejtën po më pëlqen. Shiko në pjesën mbrapa. Është kështu. Më shkruani në komentet më poshtë se si, qëfar profesioni do kisha unë me këto flokë. E di se po më duket vetë ata mimë, si këto filmat amerikane dhe t'isha në një nga ato agjendet. Në fakt më kujton diçka kjo vetja ime kështu një person. Por nuk e di kjo person. Tani e heqem edhe provojmë parukën tjetër. Oh my god. Okej. Tani e rrugulluar, nuk e di si po ju dukem. Për mua po më pëlqen shumë vetja kështu. Edhe po më duket vetja si e-girl. Kam menduar që të bëj një video që ta transferoj veten në një e-girl. Nuk e di si mendoni ju, nëse dëshironi mund të më komentoni më poshtë edhe në një ndër videot e radhës do ta bëj edhe këtë. Por nuk e di, fakti që i ka flokët kështu po më pëlqen shumë. Do t'i rrit, edhe do t'i bëj kështu. Si thoni, po apo jo, më komentoni më poshtë. Unë për vetë jam shumë emocionuar edhe po më duket vetja si kur jam njëri tjetër edhe të them të drejtën po më pëlqen. Edhe nuk e di se si ju dukem me dhe juve. Edhe këtu jam Ilda i girl. Flokët e mira janë qartuar. Do bëhem pjonde! No. Definitivisht no. No njërës, jo jo jo. That's not me. Ndoshta po ti kap këto flokët diku kështu, mund të duke pak më mirë, mund të duke më si Rapunzel, Rapunzela. Në fakt po më pëlqen tani, është kjo ideja sepse kjo duket shumë që është parukë, obviously. It's too much, por nëse i ka pak kështu ose i pret pak këto fije që janë si të tepër, sepse kështu do më thënë dukem kështu, sinqerisht dukem si Sabiani. Po kështu me ndoj se më shkon, do më thësë kërë, nuk e di, I like it. What do you think? Ti lyje apo të mos i lyje, kjo është qështja, si me ndoj në një? Please, toni po, toni po, toni po, toni po. Okej. Po mendoj duke qenë se kjo pjesa këtu duket kështu 100%, po mendoj sikur të vendos një kapele dhe si do duke me kapele kështu. Më prisni 2 sekunda. Okay, here I am. Okay, mora këto 2 kapele. Kjo tani për në verë, edhe tjetra për në dimër, edhe ti provoj. Kjo njerëz nuk më futet. So it's a big no. Kjo jo. Kështu që provojmë edhe një herë këtë tjetërën. I love it! Look at this! Look at this! Wow! Okej, kjo njërë është sa bukur që është. I love it! Okej, këto kacorellat, si që shikoni, janë pak shumë të shpifura. Okej, kjo parukë është definitivisht 1/10 me yll. Kjo është dhe rezultati, mua po më pëlqeka, duket pak pjesa që është e fryrë këtu duket i pak atë përshtypjen si kur është falso, por që ndjesia nuk duket fare. Doesn't look that bad though, but
anyway, it's like nuk e di, nuk më bind shumë domethënë këtë, nuk është se nëse do më jepi prapë mundësia për ta blerë, nuk do e bleja më. Edhe nuk e di, më shkon apo nuk më shkon, më duket pak nuk e di, çuditshme. Duaj edhe mendimin tuaj të më shkruani me poshtë të më thoni nëse i pëlqen apo jo. Sepse kam me mendje që ti bëj flokën në këtë ngjyrë dhe thjesht dua një mendim tjetër edhe të më thoni që a duhet apo nuk duhet ti bëj flokët. Shkalojmë tek tjetra. Për mendimin tim duket shumë interesante dhe unë dukem si njëri ndryshe. Nuk e di sa do guxoja që ti bëja flokët në këtë ngjyrë, por edhe mund të guxoja për diku tek 3-4 muaj dhe pastaj ti vija përsëri, mund edhe ta provoja. Edhe më pëlqente shumë ta provoja sepse duket diçka interesante dhe është e lezetshme. Madje më duket sikur jam unë edhe i kam lyer flokët për shkak të reagimit. Pasi palukët i kam me dy mendje në fakt për t'i prerë sepse truri im punon pak sprapsi gjithmonë kur i pres baluket. Nuk e di nëse keni parë ndonjë foto time me baluke apo jo. Nëse jo do t'ju lë di këtu. Gjithmonë pendohem më vonë pas një dite ose ndoshta direkt në atë moment dhe pse i preva. Shkruani më poshtë mendimin tuaj nëse ju pëlqen apo jo dhe nëse më shkon apo jo. Edhe kësaj do t'i jap një 4 gjithashtu. Okej. Okay. Është interesante. Më duket vetja shumë shumë weird. Kjo do shtytë pak më poshtë, po ndërkohë ne i kemi flokët baluket i kemi shumë të gjata dhe baluket në fakt duhen prerë. Por po i hedh kështu me një anë dhe t'ua tregoj pak. Wow, okej, okay, tani po më pëlqen vetja shumë. Edhe t'i jap një 4 vetëm për fakti se pse po më pëlqen kaq shumë edhe është një ndryshim, po themi rinjësor, sepse nuk mendoj kurrë se do t'i bëj flokët në këtë lloj mënyre, por që po më pëlqen shumë. Kjo njerëz duket, domethënë, nëse thash për parukën e parë që duket që është fallso, kjo duket like 100% edhe për këtë merr një yll nga 5 yje. Por ama, më ka bërë, më ka rikthyer në fëmirin time. Pse do thoni? Nuk e di nëse ka ndodhur me ju, mua më kujtohet kur luaja me shoqjet e mia. Edhe pasi shikonin Wings-at dhe dëshironim që të ishim një nga ato personazhet e Wings-ave. Edhe gjithmonë zgjeshim kush do ishte Blumi pasi ishte ajo më kryesorja apo themi. Edhe sot definitivisht un jam Blumi. Por provoj edhe një herë me kapele për arsye sepse kjo duket shumë keq. Por përsëri nuk është se mund ta vendosja vetëm në një rast të veçantë për Halloween ndoshta që të bëhet si një personazh i caktuar, por nuk do guxoja ta vendosja në rrugë këtë lloj paruke, jo për faktin që ka këtë ngjyrë, por më shumë për faktin se si duket në të rësti si paruke. Por është interesante gjithsesi dhe unë do t'jap vetëm një dysh. Më fal paruke. Edhe me dyshin e Blumit kalojmë te paruke e Radhës. God, I love it! Ok, njërë, që s'ko nësa interesante që mua më pëlqen pa fund, nuk e di do më të. Tani u vendos komplet që unë do bëhem bjonde. Nuk e di, thoni që të doni, unë do bëhem bjonde. Jo, në fakt, dëshiroj që lutem atje të më komentoni më poshtë dhe të më thoni. Ok, jo, kështu. Kështu s'më merë njëri seriosisht. Tani po. Nëse i pjastron pak këtu ose i pret, dhe ishte akoma më mirë. Po ju thoja që dëshiroj që pa fund të më komentoni poshtë dhe të më thoni që a më shkon bjondja apo nuk më shkon. Sepse unë po mendoj që jam aqe që më ndur sa po mendoj të shkoj nesër për të lirë bjonde. Edhe pse nuk mundem, sepse do më dëmton të shumë flokën për momentin edhe nuk e kam atë luks që ta lirë flokën të më bjerë për momentin. Edhe nuk e di dua të më thoni juve, për mua kjo është 5 në 5. Edhe jam shumë e lumtur që kam bler këtë lloj paruke, më pëlqen pafund. Edhe kjo këtu gjëja këtu e bën më interesante, edhe pse do kisha preferuar ndoshta ose mund të dilja thjesht për jashtë edhe të shkoja diku nëse do ishte vetëm bjonde, do ishte akoma më po themi më afër natyrales. Provoj edhe me kapelin, sepse nuk e di po e adhuroj kur i provoj kështu me aksesor të ndryshëm. Edhe përfundimisht njerëz u mendoj se duhet të bëhem bjonde, si thoni juve. Nuk e di domethënë, më pëlqen pafund, ka cilësia duket shumë e mirë, gjatësia është gjatësia flokut tim, domethënë nuk mund ta shaj dot. Më pëlqejnë shumë edhe këto onde të mëdha, të cilat e bëjnë akoma më natyrale, edhe më pëlqen shumë vetja. Kjo është Ilda e së ardhmes, më shumë ndesi, kështu që më prisni.
Wait for me, people, wait for me. Si që tharë, kse parukës doja 5, kjo përfundimisht merë notë më të lartë nga të gjitha deri tani të paktën. Edhe nga 5 yje për të parukë, kalojmë të parukë e radhës. Okej, njërës. Më duket mua, po më pëlqen kjo, do me thë nuk e di. Më pëlqen ka shumë, duket shumë interesant. Mund të themi që ta jepi dhe në parukës, po jo edhe aqë shumë. Pasi, nëse shikoni, do me thë njyra nuk është aqë me shkëllqim, edhe prekja nuk duket aqë keqë, mund të themi që është 50-50, edhe unë kësaj do t'i japë një 4, ose po e qoj në 5 fare, sepse kur ta provoj edhe me kapele, me shumë në cit do të më pëlqej. Oh my god, I love it! Okej, kjo për definitivisht mërë 5. Shikoni sa nice! Apo t'i bëj flokët e kuqe, më komentoni më poshtë, t'i bëj të zeza, bjonde, apo të kuqe flokët për herën tjetër. Nuk e disa do ngudzoj që t'i bëj, por gjithë të si mund më komentoni poshtë edhe ta mbush një këtë mendjen time të të shmendur që ti provoj ato. Me që kjo paruke më pëlqeu kaq shumë, po mendoj që diku këtu ta mbyll videon, edhe dëshiroj t'i falenderoj pafund që erdhe deri në këtë moment. Edhe këtu po mendoj që t'ju lë. Nuk e di se sa u pëlqeu video, unë kënaqja pafund pasi nuk e di, ishte interesante të provosh gjëra të reja dhe kjo ishte një ndër to, nuk kisha provuar kur këto ngjyrat edhe do kisha shumë frikë t'i provoja ndoshta në realitet pasi është pak sa e rrezikshme që të bësh këto eksperimente, sidomos me këto ngjyrat e roza apo portokalli e të gjitha këto. Por më pëlqeu shumë si eksperiencë. Doa që t'i këshilloj që të provoni edhe ju parukë të ndryshme me ngjyra të ndryshme, pse jo të provoni edhe atë ngjyrën që juve ndoshta ju ka pëlqyer gjithmonë, por nuk keni guxuar që ta bëni në flokun tuaj. Mos harroni gjithashtu që të bëni subscribe, një like nëse video pëlqeu, ndizni edhe zilen për të marrë njoftimet për videot e tjera, të cilat ju premtoj që kanë për të qenë akoma më të bukura, pasi kam disa gjëra në mendje, edhe mezi po presi të realizoj, edhe pse kam kohën shumë të limituar në këto momente. Tani neve do të shihemi si gjithmonë në videon e radhës, deri atëherë mirëpafshim. Love you shumë.